Jep një besën Allahot namazin mos me la. Namazin mos me la. Farzën e meselja, gjithmonë. Farzën o muslimon, farzën e Allahot azza wa jall. Gjoja veti kohën me i falë, pas ko farz namaz ka 3-4 minuta, nuk bojnë 25 minuta në ditje. A nuk jenë gjendi mja kushtu Zotit tënë 25 minuta në ditje, mës kof gjendje pasha Zotin, por rënë se dë Zotin, as nuk i tutësh dënimit Zotit. Pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thonë, awwalu ma yuhasabu al-abdu yawm al-qiyamati as-salah, sani i parë që ka pytet besimtari me te apo për te, ditën e kiametit është namazi. Fa in salahat salaha sairu amalihi wa in fasadat sairu amalihi, e nëse e ja provimin e namazin ditën e kiametit, të në punë të tjera i ka ma lehtë, por nëse ngellë në provim namaz, për tjerat më opreshën rënon dhe s'ka gjo për i tyne. Allah në mundësof me vdek me namaz, ja Rabbel Alemin. Allah në mundësof me vdek me namaz, o muslimon, apo me që namaz e vepra jo në fundit, ja Rabbel Alemin. Allah ju ndërofte, është përbleft, bënë halal. Wassalamu alaikum.